Prej ditës së hënë në Korçë kanë filluar përgatitjet për ndeshjen e kësaj jave ndaj Flamurtarit në Vlorë, një ndeshje e cila rëndësinë vete ka jo vetëm në faktin se janë ekipe që luftojnë për të arritur në Superligë, por edhe për shkak të ndeshjeve të bukura që kanë prodhuar gjithmonë përballjet mes tyre. Pikërisht nga këtu ka nisur trajneri Ivan Gvozdenović analizën para ekipit të tij. Kryepankina korçare ka dashur të rrisë motivin tek të tij duke mbështetur lojtarët që të jenë në maksimum të mundshëm të të gjithë komponenteve sportive dhe psikologjike mbi të gjithë. Kanë darë me ta eksperiencën e ti personale në kohën kur mbronte si futbolist ngjyrat e Skënderbeut. Flamurtari Skënderbeu është një ndeshje derbi dhe si e tillë meriton përqendrim dhe respekt maksimal nga të gjithë ne, nga uni pari e deri tek puntori fundit. Duhet të jemi në harmoni dhe të qetë psikologjikisht nëse duam t'ja dalim ban dhe të kthehemi me një rezultat pozitiv nga Vlora. Ndeshje të tilla ka prodhuar gjithmonë spektakel. Ka qenë një derbi që në kohën kur unë isha futbolist dhe mbetet një derbi edhe tani që jam trajner. Prandaj dua nga ju të punojmë fort dhe me përgjegjësi maksimale me qëllim që të dalim në lojën tonë dhe të bëjmë maksimumin. Më pas do të vendos fusha se sa do të marrim nga kjo ndeshje, theksoi veç të tjera trajneri Skënderbeut para nisjes së përgatitjeve me Flamurtarin.